Këtu palmat janë, pengoj palmat, këtu skalon njeri. Këtu ku kalohet njeri, do këtu kalon makina. Në fund të fundet, unë i kam paguar 200.000 lek për këtë periud këtu. Ta shi qa kërkon nga mua. Po proteston ndaj bashkisë dhe policëve të saj. Karikët dhe tavolinat jashtë lokalit të tij nuk do të qëndrojnë më. Policia bashkiake e Vlorës ndërmori një operacion për lirimin e ambienteve publike të uzurpuara nga bizneset private. Më parë ata ishin njoftuar, por nuk e kishin besuar se policët do të mbërrinin aq shpejt. Masat në fakt nuk janë marrë vullnetarisht dhe ne jemi detyruar tashmë që të veprojmë edhe me prezencën e strukturat policisë bashkiake të cilat mbështesin këtë aksion. 10 forcë policie të bashkisë dhe punonjës të shërbimeve publike hoqën nga trotuaret, karrige, tavolina dhe sende të tjera, të cilat ishin vendosur nga privatët. Aksioni do të vazhdojë edhe ditët në vazhdim, duke mundësuar lirimin e të gjitha ambienteve publike të uzurpuara.